Rezultatet preliminare të zgjedhjeve të parakohshme të 24 dhjetorit 2017. Pas ankesave nga ana e subjektit politik Alternativa për Ndryshim dhe grupi qytetar Televizjes për Reforma të Partisë Demokratike Shqiptare, në lidhje me procesin zgjedhor të 24 dhjetorit 2017, këto ankesa ju drejtuan gjykatës administrative, ku kjo e fundit ka kthyer përgjigje, dhe duke u bazuar në të, Komisioni Komunal Zgjedhor ka mbajtur mbledhjen dhe ka raportuar rezultatet preliminare. Në bazë të vendimit të gjykatës administrative, është vendosur që asnjë vendvotim nuk është prishur, përkundër informacioneve të mëparshme, ku rezultonin fillimisht 6 njësi të prishura, e më vonë vetëm 2. Sipas Komisionit Komunal Zgjedhor, votat janë numëruar ashtu siç popullata në komunë të Preshevës ka votuar në 38 njësi apo vendvotime më 24 dhjetor 2017. Rezultatet janë si më poshtë vijojnë. APN 6808, me gjithsej 16 mandate. PDSH 4982 vota, 11 mandate. UDSH 405 vota, 0 mandate. LRPDSH 1689 vota, 4 mandate. PVD 2682 vota, 6 mandate. BDL 456 vota, 1 mandat. Lista për Serbinë Unike 920 vota, 0 mandate. PD Dega Preshev 332 vota, 0 mandate. Pas këtyre rezultateve, subjektet politike mund t'i paraqesin ankesat e tyre pranë Komisionit Komunal Zgjedhor në afat prej 24 orësh. Komisioni sot në mbledhjen e mbajtur në ora 10, me të nëndin të parin 2018, ka vendosë për procedimin e rezultateve që vinë nga këshillat e votimit nga të gjitha vend votimet edhe ate me rezultatet e procedura për momentin, edhe pse janë të mos përpullshme për shkak të njësive të cilat kanë fletë votime tepër, por kemi qenë të obliguar që në bas të ligjit t'i shpalmi ose t'i konstatojmë rezultatet preliminare të zgjedhjeve të 24 dhjetorit 2017. Edhe atë Alternativa për Ndryshim, Shqiprim Arifi, ka marrën 6808 vota me 16 këshilltar, që do me thoni bie 36% të numrit të votave të vlefshme. Partia Demokratike Shqiptare Dr. Akmi Mustafa ka marrë 4982 me 11 këshilltar, 26%. Unioni Demokratik Shqiptar Nasser Aziri 405 vota me 0 këshilltar, me 2.2%. LRPDSH grupi qytetarëve Sami Salihu 1689 me 4 këshilltar, 9.1%. Partia për Veprim Demokratik Ardita Sinani 2682 vota me 6 këshilltar, 14%. Bashkimi Demokratik i Luginës Dr. Skender Destani 456 vota me 1 këshilltar, 2.4%. Për Serbinë Unike Aleksandar Vučić 920 vota, 0 këshilltar, 4.9%. Partia Demokratike Dega Preshev Xhelal Mehmeti 332 vota me 0 këshilltar, 1.8%. Nga 8 partitë ose nga 8 subjekte që kanë marrë pjesë në zgjedhjet e 24 dhjetorit, në këshilltar për në kuvendin komunal kanë marrë, domethënë, 5 parti, kurse 3 parti nga lista zgjedhore, Partia Demokratike Dega Preshev Xhelal Mehmetit me 0 këshilltar, Për Serbinë Unike Aleksandar Vučić me 0 këshilltar dhe Unioni Demokratik Shqiptar Nasser Aziri, domethënë, nuk marrin pjesë në numrin e mandatave të ndara nga këshilltarët e Komunës Komunale nga 38 vendet. Sipas urdhrit të shkallës së dytë gjykatës administrative, e cila ka shfuqizuar vendimin e komisionit të zgjedhor të 25 dhe 26 dhjetorit, ne kemi vepruar si pas nërnit 39-45 që na është urdhëruar dhe duhet të procedojmë të gjitha rezultatet nga kutijat. Do më thonë, fletë votimet të cilat vinë nga kutijat, fletë votimet e vlefshme. Pa marë parasysh për parregullësit të cilat ka ndodhë në këto vend votime, tash do të kalojmë në procedim, do më thonë, në situatën e fillestare, ponismi, do më thonë, përshka kë
se ne i kemi komunikuar rezultatet preliminare, janë konstatuar të gjitha fletat e vlefshme, fletbotimet që janë në kutinja. Nga këto, do më thonë, na paraqitet një disproporcion, dikun prej 6 fletbotimeve, se nuk na përputhët numri i votuesve që kanë votuar, për shkak se janë tepër në kutinjat e në njësitë ndryshme. Procesi zgjedhor është kthyer në pikën 0, faktikisht prej gjykatës administrative. Kush do të vendosë komisioni? Po, do të vendosë prap komisioni në bazë të ankesave dhe kundërshtimeve që do t'i bojnë në këto rezultate preliminare. Partive politike, konstatimi i rezultateve veç i ka shkuar, i kanë marrë gati gjitha partitë, dhe ata mund vendosin për 24 orë në kundërshtim ose në ankesë Komisionit Komunal Zgjedhor. Ai ka qenë vendimi komisionit i cili, do me thonë, një vendimi komisionit i 25 ose 26 dhjetor që ka qenë, ai do me thonë është refuzuar në përgjithësi nga gjykata administrative. Po ashtu edhe me të njëjtën datë do me thonë bjen ajo përsëritja e votimit. Procedura e ankimimeve, procedura e kundërshtimeve, ndaj këtij rezultati do të bëhet për 24 orë, do me thonë kush ofron ndonjë kundërshtim ose ndonjë pikë që e konteston, atë do të vendos komisioni. 24 orë tjera i ka komisioni në disponim për vendosjen në ato kundërshtime që do të na paraqiten në komision. Shkalla dytë prapë, do më thonë, vazhdon me 48 orë vendosjen në gjykatën administrative.